Kalojmë këtu tek lajmet të tjera nga komuniteti ynë. Venera Gjenashaj Zgjidhet Kryetare e Shoqatës Kraja në New York. Venera Gjenashaj, aktivisti e shkëlqyer e komunitetit shqiptar në Mërkatën e Amerikës, u zgjodh kryetare e Shoqatës Kraja në New York. Ai do drejtojë një ndër shoqatat më aktive të komunitetit shqiptar në dy vitet që vijnë. Zonja Gjenashaj fitoi mandatin e saj në zgjedhjet e përgjithshme të shoqatës të zhvilluar me 28 janar duke marrë 51 vota kundër patriotit të nderuar Krajan Safet Doçi me 40 vota. Venera Gjenashaj është kryetarja parë femër në historinë 33 vjeçare shoqatës Kraja. Venera është bie Krajës, lindur në 7 mars të vitit 1981 në Uqin. Ajo kreu arsimin fillor të mesëm, ndërsa studimin në gjuhën angleze përfundoi në Universitetin e Prishtinës në Kosovë. Në New York përfundoi magjistraturën si mësuese për fëmijë me aftësi ndryshe. Më herët në shoqatën Kraja, zona Gjenashaj ka kontribuar për 2 vite si nën kryetare dhe koordinatore e shkollës shqipe dhe aktiviteteve patriotike. Dhe pse prej 2 vitesh kontributore aktive, Venera ka shkëlqyer në gjitha aktivitetet komunitare duke qenë frymëzim për gratë dhe vajzat shqiptare. Në një prononcim për gazetën Dielli të Federatës Fatar në New York, ajo falënderoi të gjithë krajanët për besimin dhe familjen e saj të shtrenjtë për mbështetjen. Mesazhi i saj patriotik është të qëndrojmë të bashkuar për të ruajtur vlerat tona, kulturën tonë, gjuhën e pasur të bukur shqipe, traditën, vlerat e identitetit tonë kombëtar. Në programin e saj dyvjeçar, zonja Venera Gjenashaj shprehet se do të ketë primare rritjen e prezencës së shoqatës në komunitetin shqiptar në New York e më gjerë.